ka dy vite që ka djetë të shosion që janë banë për dhe të palatës dhe në basë ligjit shtetit shqiptar kam djetë të datë jetë shtetit fajnë. Kemi hinë në komunikim me kërë ministrinë, nga ka të dyru të kë Ministeria Qeneshërë Sociale. Ministeria në ka të dyru të bashkia, bashkia në ka ofruë dy sta variante që thotë si agjenci ultime. Përfundimisht me zi arritëm që të marrë një vim të akord me Ministrinë e Mbrojtjes, marrë një repartë ushtarak që po privatizohet, që ta kthejmë edhe qendër, aftësimi, rehabilitimi, trajnimi, shëtjen me rojtë, dhe zyrat e shëqatë. Dhe kemi dy vjetërës që përcilë shkesa të Ministrinë e Mbrojtjes, bashki Ministrinë e Mbrojtjes, për përgatim një VKM që janë bjëndë me galuën për cilë bashkisë tira. Dhe asë nuk shkojnë shkresat regullisht, asë nuk thejtë përgjigja regullisht, asë nuk marrë një reagim zyrtar, po të thonë e kemi qu shkreset të kjo drejtëri, atë e kemi qu të kjo drejtëri tjetër, pas të kemi qu të Tavrën Tusha, pas të kemi qu të Alban Dokushi, pas të kemi qu të Didjën Bëboqi, me kemi njërë pasyra. Mëse e dhamë për balatë zyrë? Edha shteti jene. Edha shteti për balatë? Shteti më shoku, kishin problemet. Kujtë ja dha? Ja kishin zamima në palek, e ta në të ndimoj. Shar? Që tjetë dha i palatë më që i fitoj të salek. Në kun, qa zonë ishin? Te kuzina Tirana në Leprek. Dhe qëfar do bëni tani? Sa ko keni që protestoni? Sa do vërzoni? Protestimi në sot erën për të bë një reagim që shofit si të reagojt të zëti, pasaj që shofit në basë reagimit të tyret, për e reagim në një. Por e jerë për jerë nisëm erën si një strukturët vogën e shëqat, që të marë kontakt me të zëti. Tani, ka dhenë, do jepë në numër kontakt. Jo, do shkojnë. Të jepë njëve. Shkojnë atë likoni, të të kjo dhja informacionit për takim. Po të portari bashkjeverisës kemi kërkuar? Kemi komunikuar tre herë, kanë të tre përgjigje, që është dhënë të filan repartë dispozicion tuaj dhe përmerët bashkia. Por ka një vitë që ke punë. Ka një vitë? Ka një vitë, që me datë 12 jetor 2008. Se ka zhjithë për dy javë portari? Jo, ka këtë përgjigje. Shkesa gjyrtare. Portari sigur e zhjithë për dy javë. Që të thotë? Ja, portari në gjithë shikoje kërë është kërë përgjie portalit. Orve. 2018 jemi në 2019 dhe portali akoma se ka zhjë për thot e ke zhjë. Qarë? A i bele për show atje, pashka ca njërës atje, portali zhjë problemi për